të mërkurën për të të bëhet prezentimi projektit të stadiumit Loro Borici. Kjo do të realizuat si që premtua nga kriminisi Shqipëris e Rama, për të par nga afer stadiumit në Shkodër kanë qënë disa përfacuës të Federatë dhe Shqiptarët Futbolit, duke lënë informacion se nga java tjetër do të fillojnë edhe punimet konkrete. Ta me interes për i në detajt e stadiumit, si do të punohet dhe mënyra e transformimit të ti në një prej pjandeve sportive më të mirë në Shqipëri. Problem betet koa punimeve dhe realizimi tyre dhe në të, të ku Shqipëria do të presë në ndeshën e rallës përfacuese në Serbis punimet do të nisin gjatë ditëve të arqme dhe projekti përfshin disa ndryshime rënësore që do të bëhen edhe publike të tashme ditën e mërkurë. Kjo dhe zyrtarizuar edhe nga kryministri Shqipëris e Dirama që pëjtë të vipi gërisht të mërkurën në shkodër. Kapaciteti stadiumit do tjetë 17.000 vendet e ullëra. Do të ketë një rekonstruksion të plot të tribunës qëndrore, cila pëjtë të zgjerohet dhe të ketë ambjende komode. Përsa u përket dhoma të zhveshës, sektorit VIP, si dhe medjas, vetëm kusë të andërtimit të kësaj tribune, me të shkoj në 2 milion euro. Gjithashtu do të ndërtohen në pjesën e yoguar të stadiumit sektor të rinë për tifozët, pikërisht në atë vend ku nuk ka pasur tribunë. Por kjo pjesë është bërë edhe objekt bisedash ku mendohet se tifozët do të sistematizohen në kolona, çka nuk shikohet me shumë optimizëm. Po ashtu dyshimë ka edhe për punimet në, në tokë që do të realizohen. Pasi në base të disa informacioneve do të ketë disa probleme me ujrat e bardha të zeza, në qovë se do të punohet në thëllësi të madhe. Edhe kjo është i detaj që pritë të zgjithet ku do të mesohet plani firmes projektu e si do edhe kostët financiare për shdo sektor, si dhe dëmë shpërblimet që do të bëhen për objektet për stadiumit të cilët do të nështrohen prishes.